Presidenti Barack Obama ka pritur pasardhësin e tij Donald Trump në shtëpinë e bardhë duke nisur zyrtarisht procesin e dorëzimit të pushtetit në atë që konsiderohet nga analistët si një nga dorëzimet më të pazakonta në historinë e Shteteve të Bashkuara. Kjo jo për shkakun se pushteti po kalon nga një demokrat te një republikan, pasi kjo është gjëja më normale në demokracinë amerikane. Por për shkak të rivalitetit dhe armistisë së madhe mes dy drejtuesve, presidenti zgjedhur Trump ka vënë pikpyetje shtetësinë amerikane të Obamës dhe ka premtuar se do të godas disa nga reformat kryesore të ndërmarra nga ai në këtë 8-vjeçar, ndërsa vetë Obama e ka cilësuar Trumpin si të paaft për të drejtuar Amerikën. Megjithatë, të paktën formalisht, dy liderët duket se i lanë pas deklaratat e ashpra dhe Obama shprehu gatishmërinë e tij për një tranzicion sa më të lehtë të pushtetit. Zgjedhja e Trump president, edhe pse rivalja e tij demokrate Clinton fitoi në votën popullore, duket se ka ndarë keq as Amerikën. Në mbi 25 shtete përfshirë New Yorkun, mijëra njerëz zbritën në rrugë me pankarta në duar duke thirrur: "Ai nuk është presidenti im." Protestuesit marshuan drejt shtëpisë së bardhë në kullën Trump në New York dhe pranë shtëpisë së tij, duke e kritikuar përqendrimet e mbajtura për emigrantët myslimanët dhe homoseksualët. Autoritetet kanë shtuar masat e sigurisë ndërsa pritet që protestat të vazhdojnë të paktën për disa ditë.